فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء. فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء. لن ترى يوما ونجمك الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. لفظين بسجرين بيتم بر الله سبحانه وتعالى، edhe themi elhamdulillah, salavatet ja qem selam të dashurit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, i cili do të na pret të burimi i tij në xhennet në rrauda, gjithë ymetin që të shërbehen nga dora e tij e bekume, e që kanë me qenë largë prej ati burimi ata të cilët kanë deviju nga rruga Allahut dhe të dërguarit të ti. Armiqësi s'kem ndaj askujt përveç ndaj zullumqarëve të cilët bajnë armiqësi dhe shkatrim për qarje dhe prishje në tokë. Allahu Gjelle Gjelaluhu gjithmon i ka luftu dhe i ka shkatru, nuk i ka dashur, as me lekt e as na nuk i duha. Prandaj o vllazën musliman që jeni ymmeti Muhammedit alayhi salatu wassalam, e që jemi ehlus sunna wal jamaa, që këtë titull e kemi ehlus sunneti dhe jamaat, që do të thonë duhet me ecë mas pejgamberit sallallahu alayhi wasallam me sjelljet dhe veprat tona, të përputhuna në Kur'anin famlart dhe të praktikume prej vetë Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, si kur që kanë ecë pas ti ashabët e ti, pra shokët e ti, e inshallah rahmeti ndaj tyne dhe ndaj neve dherë ditën e kiametit vazhdon. Musliman të ndëruar, pasi që jemi në fillim të këti vitit 2011, edhe sot një javë kemi folë se çka po festojnë muslimant. Krishtlindjet. Në realitet nuk e dinë muslimant çka po festojnë. Çka po di që kanë pru ata për i gjekiqenëve atje, kanë marua barut piroteknike, na i krisim raketat, e djekim njëni tjetrin, janë djek mbi 7 persona, janë djek me shumicë natën e vitit të ri, kanë ecë prej emergjensës tonë për Prishtinë. Një prej ty në sot vërrosët, 13 vjeqar që e ka marë plumin në kokë, Allah i dhash sabër prindve të ti, edhe vlaznive të ti, Allah i sabërin i dhash gjitha saj familjes, që sot e për cjallin djalin 3-14 vjeqë. Rezultat i krishtlindjeve. Prandaj unë javën që ka kalua ju kam pyet juve, e përgjegje normal nuk dua prej juve, sepse prishet gjumoja nëse folish. Krishterët a i kanë festua fitër dhe kurban bajramin. Unës di që këm pas dhe njo krishter, qoftë katolik, ortodox, protestant në xhamin, s'di që e kom pas dhe një. Atëherë, pse ti festosh festat e tjetër kuja?
Prandaj ky popull jon ka nevojë për predikim shumë, se nuk di vetë çka bën. E na si prindër i kemi djeg edhe lekt. Kurban Bajram, kurban s'kemi prej. Në Kurban Bajram, kurban s'kemi prej. Kurse për natën e vitit ri, 920 euro një person ka djegat natë. Që e dim. I ka ble 920 euro barut, bombica. Fishek zjarri. A kurban s'ka prej. A me 1000 euro edhe në haxhillëk mund është më shkua. Popli ka nevoj për një vetëdijsim, edhe ka nevoj kush me ju tregua, e inshallah ju jeni ata që i tregoni. Thonë amin lirisht. Allah i banft juve, predikus të drejt, sinqer, për dinin e Allahut subhanu vë tala. Kudo qofshit? Në punë, në organizat, në dyqon, në tregti, në treg, në administrat, në bank, kudo qofshit? Ju i një ata që e bartni këtë emanet. E Allah ju një moft. Së një thamë unë vetës na kemë përgjërsi. Edhe unë jem mesin e juve, hisetarë si kur ju. Edhe ju jeni hisetarë si kur unë. A banë me ju bashkan gjitë karavanit, dyqonin për mshel, ma herët përshkon se son të festojmë vitri. Dyqonin e kam shel ma herët. Une nuk e di një musliman që e msheli këtu në Prizren në dyqonin, në vakt gjumaz, se Allah i po thret. Në vaktin e vitit ri, kush ju ka thirë? Kush i thirë natën e vitit ri juve që i mshelet dyqonet? Edhe ma herët, më 5, më 6, më 7, herët i kanë mshel. Pse? Do festojmë sonde, do pijmë nga pak, do festojmë. Kush ju ka thirë juve? Shejtani. Wama ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shejtani asgjë tjetër përveç se mashtrim ju ka dhënë. Një lek, një euro, 10 cent, më u harxhuan haram është haram. Një cent. Hoxha lirë, një pako, një euro, një qind copa. Lirë. Që lirë. Për Bajram qëtu, për Bajram qëtu që s'u ka largu shumë Bajrami, gjithaj gjemat, për rrymën e gjamis kemi të buar 185 euro. Për rrymën me pagua, që ato kanë mujt me pagua dikush, më thonë, rrymën jema është për gjithë, 50 euro në mujt punë madhe. Anina për barut hargjon sa mundet, për çka, është problemi për çka, nuk e dim për çka. Ta këshit ditë, vëllohi në tregoni, në argumentoni, në bindni, që edhe unë të bëjmë pjesë si kur ju, si kur dikush që banë pjesë. Ama rezultati i saj ka qenë, nënë të plaguë më të natë në emergjensën tonë, prej lajmeve që mora, 7 janë dërguar urgentisht për Prishtinë, një ka rezultat, rezultati janë shtësot hinë dhe, një tjetër, mduket i shala s'ka bova ki, me ju këputë edhe organi gjenitalë, i shala Allah i ka rujtë. Pse je përzije në fusht që e tërkuj? A thamë sot një javë ka qenë nata e vitit ri në mbramje, kini me i pasue krishtend dhe jahudit plan për plan, edhe nëse rasën në birucat zhapinave, ju mas tyne, kanë thonë kush ja Resulallah, el jahudu vën nësara, ka thonë për kush tjetër? Muslimant? Emnet si të tyne, veshen si të tyne, hajen me dorë të shmojnë si ata. Namazin se falin, gjumanë se mshelin, dyqanin me falin namazin, për vitri për mshele. Allah, Allah, Allah i na udhëzoft neve, e me neve udhëzoft këtë popull, ja Rabbel Alemin. Allah i na udhëzoft, thoni amin. Allah i na udhëzoft, o vlazen, Allah i na udhëzoft, insha Allah, utal. Të ndëruar musliman, kur ngarkohen gjunahet, gjunahet kur ngarkohen, kur bohen plot gjunahe, vjen edhe ndëshkimi, denimi. Këtu në dynjo, kur bësh një gabim, në komunikacion, a bësh gabim? Po, unë bëj gabim, ka i heri para kaloj, në vit plot, e shos ka kur kush hec,
Paguj dënimin, pagova për dy java, 110 euro i pagova dënimin, si zëtnici. Pse të dula e kalova në vit plot? A mon këtu mundet me të falë? Si të njofi ishtë falën? A mon e paguj dënim, ke bon gëbim? Nese gabimet trashen për Allahut subhanahu wa ta'ala, trashen. Kush i pagun? E tash, ju e dini të gjithë. Ademi dhe Hava, pse u përzun prej gjenetit? Pse u nxorën prej gjenetit? Pse hangren prej pemës e ndaluar? E dini? Shejtani, a ishte në radha në sajf me melekt? Pse dolin dë njo edhe i malkuar? Pse sulmoj urdin e Allahut? Shejtani. Kombi i Nuhit, që ju bëhë të tufan, pse ju bëhë të tufan? Vërshim, pse u bëhë? Allahu i denoj të gjithë, vetëm ata që këshin besu me Nuhin. I fundosit të gjithë, por arsye se i banin Allahut shirk, më katin më të madhë. Kombi Ad, kombin Ad, Allah i aqoj një frym, ishin hine për bira në tokë, një frym të fort, veç si e qëjke me këshur shaka, frym e anëzirke, i hupi. Kombin Thamud, ja uqoj zoti një bubulim të fort, i pëlsiti. Kombin e Firaunit, me gjithë Firaunin, e fundosin det, Karunin, e qajti tokën, e futi me malë, me pasënime, e shpin tokë. Dhe më thonë, po dënoj ka Allahu. Atëherë, ti ndëgjejmë nga jetet kuranore, të cilat në flasin pikrisht për këte. Në surën Ankebut, ajeti 40, po thëtë, fëkullen e khadhna bi dhembi, gjdo njonin e dënuam, për sebeb gjunahave që i ka bon. E dënuam, qëfar e meritoj ke? Fëkullen e khadhna, në Ankebut numër 40. Fë kullen e khedhna bi dhembi, fë min hum men erselna alehi hasiba, diku i quëm gurzi prej qilit. Wa min hum men e khedhet husajha, zhurma e madhe e shkatron. Zhurma është një zhurma mat vjetrit në pak dim kush ka bo shërbime ushtarake, jenë disa aeroplan ushtarak, ata kur i ulin poshtë afër banimeve, prej zhurmës më së madhe, shurdhohen njerëzit, abortojnë femnet, thehen kret gjamat që ka ka shkatërohen. Që si zhurma ka? Ato njeri e ka bon. A o fantom, a është miraj, a është mig, kërësore insani e ka bon. Allahu që ka kryon kur donë të boja zap një popull, fa min hum men e khadhet husajha me zhurm, wa min hum men khasef na bihil arda, e prej ty në edhe tokën ja u kemi qaj, kemi fundosur, wa min hum men agrakna, e të tjeret i kemi fundosur në uj, wa ma kan Allahu li jadhlimahum, valakin kanu anfusahum jadhlimun, Allahu nuk ju ka shkel të drejten e ty në, nuk ju ka bo dullum, zullum, pa ata vet vetit i kanë bo zullum me grumbullimin e denimeve, e bashit me shnet. Allah i në pështoft prej denimit Allahut subhanu vë talë. Në ajetin tjetër, e që është prej gjunahëve të mëdha, Allahu përna thët, in të gjtenibu, keba i rëmatun haun anhu, nuk kefiru ankum se i atikum, wa nudkhilkum me të khalen kerima, nëse largoheni prej mëkateve të mëdha, prej gjunahëve të mëdha, wa falim gjunahët e vogla, edhe ju fusim në vende që knaqeni, në gjenet. Ajeti prej surës Nisa 31, edhe ju fusim në vende të mira që knaqeni në gjenet. Nese largoheni prej mëkateve të mëdha. E mëkateve të mëdha, e dini kush janë mëkateve të mëdha. Allahit mi bërshkrua shoqa, ka shoqa Allahu.
Më ju mbështet që tërkuj, vorit, tyrbës, njerit, insanit, veç Allahut, kuj për mbështetësh? Një, vlavrasja, që s'ka të ndalë, dy, zinaja, tre, kamata në përbonka, katër, arroganca ndaj prindve, pens, shpina dëshmonit mja këthi shpinën, gjasht, shpifje mjë bonsh njerëzve, shtat, alkoholi, tet, mishi derrit, nënd, gibeti dhe përqarja, dhet, gjunahat më dha të gjitha i dini. Allahin a largoft, ja rabi, pitë mlajeve, dvoglat, Allahin a i falt, ja Allah. Dhe në ajetin tjetër, Allahu pëthet, për i lavdran, e ledhine, je gjithë të një bune, keba i rel ithm, ata të cilët largohen prej mëkateve të mdha, o alfëvahish, i lallemem, e pa dvogla s'kem me pështu, pa dvogla së në pështojmë, jemi popull që gabojmë, jo shqiptarët, njerëzit, njerëz janë popull që gabojnë, po kur gabojnë, bëjnë tobe i stikfarë, Allah ja u falë gabimet, Allah ja dhe neve na i falë gabimet, ja Rabbel Alemin. Prandaj, sot bahen do gabime o vlazën, bahen sot do gabime dvogla, që na i qojmë shumë dvogla. A i hoqë për shkansht, sa pe bësht madhe edhe ti 20 euro pas ka blej bombica, a dha i gjaliri për lakmon, në të krisë, e shka u ba? Qështu baba për thëtë. Baba për thëtë qështu, për e vladin. Po djali të kish këput gishtin. A, grua, këthash më si jep? A, shka u ma? Po e kish këput kret doren. Ky qetri kish dek kret. A gjdo vjet në qështu dhe të bëjma? Gjdo vjet ka 5-60 sakata do të ashtojmë Kosovën? A do të ashtojmë me sakata Kosovën? Baba për më thët, lakmoj në hoqë, pëse t'ja s'ke lakmoj kërë ka një rria, mund thët. Gjallit asë për lakmon sota, ka lakmua në ashtë apun, be e bojnë në la, që si e këmbli e së njërë. Haramit, lërun ju, jo një euro për bombica, që 2 euro një sënë të mirë. Ja, ja, i qaton për edo, pse? E gjeki qenit. E gjeki qenit. Kosova si vjetë, ka pranuan nga kufit e jashtëm 5 milion euro, barut prej Kinës që kanë kërësit natën e vitit rishë. 5 milion euro, sa jonë ato tybe në i paqapohë në i herë? Se dijas në i herë sa jonë. Ka thonë, Abdullah ibn Mes'udi, radiallahu anhu, një shoki Resulullahit sallallahu aleyhi vësallem, për thëtë, e kanë pyt pejgamberin sallallahu aleyhi vësallem, cilat gjunahe matë mdhaja janë, ja Resulullah, ka thonë, më i madhi gjuna është, Allahit t'i bëj shoq, Allahit mi adhuru, mi bon shoq, a i ty t'ka kriju. Allahin arrujt, Allahin është njën, kul hu Allahu, ahad, është në bishtatin qijel. E dyta, ta mbytish fmin tëndë, duke u friksuar se pohan me ty. Që ta shkart një zeman, mbytje, abort, po i thëjnë, abort, me qitë fmit. Pse? Si të bohën kalabalëk, su një ruj, më hoqë. O, ti këllaj për foli shpin hytë be këtu. Në ke pa, për lupin me homër, me vesh. E ka harruaj besimin që hala për hala të dalë në dy një fëmija, Allah ja ka qërë riskë. E ka harru këta. Dhe hoqë në është ta për thëtë qështu, hoqë! A ma jo kretë hoqët, në rëmvesh, në i kastrave. Në e kungëll. Po thët, kalabalek shmirujt me këtë rogë. A i ka harru që i e kamësue. Edhe i këmi kalëzue. Që i pa dalë në dynja, Allah i acaktonë 4 gjera. Njën nga to 4 gjerat edhe riskun. Allah i në edhe është riskun e nësë gjenoft. Ishalas në hi kjo hile që Kosovat shkoje vetëm në mortalitet. Por të rritët e të shumëzohet. Është urdhni Resulullahit sallallahu aleyhi vësallam që të rrisim e të rrisim këtë imet, insha Allahu ta'ala. Edhe treta, prej gjunaheve të mëdha që kanë pyet pejgamberin, ka thonë, të bënsh zina.
Allah e në rujtë prej zinas, kurvnis, apo prostitucion. Allah subhanahu wa ta'ala në ajetin numër 63, vërtet në ajetin 50 të surës El Hijr, 53, 50 të surës El Hijr, po thëtë, Nëbbi ibadi, o i dërguar jam, pejgamberit po i thët, Nëbbi ibadi, tregoju robëve të mi, anni anel gafur rahim, se unë jau falit gjunahët, o anë adhabi, hua lë adhabu lë elim, po dhe azabin e kam azab, dënimin të rënd, Allah i falë gjunahët, mo dënimin e ka të rënd, Allah i napështoft prej dënimit tri, ti, Rabbena atina fit dunja hasanatan, vë fil akhirete hasanatan, vë kina adhabë nar, Allah i napështoft prej dënimit ti. Kurse, me u largue, pak me u largue prej rrugës drejt të Resulullahit, pak me devijue, Allah i narujt, këtu në start, në filim, pak lëshësh, pa atje në skojnë këtë shkësh sa le largu. Në pak prej kibles me konë si shtremt në djath, dalim në Egjipte në Libi. Pak mja bon të shmajt dalim në Irak e në Iran e në Turki. Sunja që lajmë qabës. Jeta e gjatë është. Në filim si që njësi shpak me shtremua. Kur të bohën 70 vjetë je shtremua kret. E po thëtë Allahu Subhanu wa Taala në surët në Nur. 63 ajeti. Feljahdheri lëdhine ju khalifuna an amri. An të sibahum fitnetun. Au ju si bëhum adhabun elim, le të kenë kujdes ata që devijojnë nga rruga Allahut, të cilën e ka hecë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam drejt, le të kenë kujdes kush e kundërshton urdhën profetik të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos pe godit një azab në dynja, e Allah i na rujt edhe një dënim i rënd në ahiret. Kurse Enes ibn Malik radiallahu anhu po thot, Enesi shok vetvet po ju thot, shok vetvet, hadithin e përcjell Imam Buhari, po thot, innakum le ta ameluna amalen, hi adakku fi ajunikum, mine shari, in kunna le na udduha ala ahdi Resulillah, sallallahu aleyhi wasallam, mine l'mubikat, ju po thot, po bani gjunahe, po ju dokën syte juj, po bani gjunahe, po ju dokën syte juj, gjunaj vëtër, dhe Allahin këtë pejgamberit i konsideroshim këto gjunahe që po ju dokon si kimja, si qimja në sy, vallahi i konsideronim prej gjunaheve të mëdha që na i sjellin dënimin. Prandaj thot një rivajet tjetër, nuk ka gjunahi i vogël qoftë që vazhdimisht punohet. Allahin arujt. Prandaj o vlazën, një përshkrim të shkurtër të historisë, shokve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, e dini fort mirë, një mos përfilje, një mos qumë në vend, mos përfilje të urdhnit pejgamberit në Uhud, në luftën e Uhudit, që ka i gjetë muslimant. Një thymje e urdhnit e vogël, që ka i gjetë muslimant. E ka njëherë na bëjmë gjunahe, ndashtë edhe matë mdhaja Allah i narujt, ka njëherë në për me gjlise, keni kujdes ju, të gjithë keni kujdes, unë edhe ju, të gjithë. Kur të rrim në për naja, në për oda, në për me gjlise, dyher mendo, e njëher shqipto. Mës fol, arën livad. Ndo që ka përthet pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadithin, transmiton Sahih el Bukhari edhe Sahih el Muslim prej Ebu Hurejres radiallahu an. Inna l'abda, robi, la jetë kellemu bil kelime, ma jetë bejen fiha. E fol ka njëher fjallën, qështu e lëshon për gojës, thuhët fjallë popullore, një fjallë e ndyjt, e flips, për së përdu me shmu than, e fshon për fjallë, një fjallë për gojës, nuk e për ty për në hiq, nuk e logaritë në hiq, për thët e qelë për gojës e banë kufër gjunah ma atë fjallë, jezil lubiha finar, ka me shqit ma atë fjallë në zjarëm gjëhnamit, thalë sa është lindja dhe përëndimi. Prende i vini mendë në gjuhës, kini kujdes prej gjuhës, Allahu Gjelle Gjelaluhu në shpëtof gjuhët tona. Inshallah, Allah i në banë me punu veç mirë. Allah i në mundësoft me punu veç hajër. Edhe gabimet që ti bajmë, Allah i në i falt e gabimet e mdhaja, inshallah, nuk shkëm ka ato, inshallah, o ta'ala.
Allah i na pështoft neve, prindet ton e vlat ton, Allahu Gjelle Gjelalu na udhzoft neve, me neve i udhzoft të tjeret, ja Rabbel Alemin, e Allahu udhzoft edhe neve, edhe gjithi metin Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, wa akhiru davana, anilhamdulillahi Rabbel Alemin, thoni estagfirullah, lutë një Allahu të falje, Allah i na i falë gabimet. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين të gjithë më u mundua për dy gjëra në këtë botë imanin me forcua me punë të mira imanin besimin me forcua me punë të mira sipas Kur'anit edhe sipas fjalëve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam se tjetër mostër tjetër model skemi vetë çty laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha katira vetëm aty është modeli i jetës tonë inshallahu taala një edhe e dyta masi ta forcojmë besimin punët më i bën me një jetë të mirë punët më i bën me një jetë të mirë që të pranohen punët se kanë herë bësh punën plot punë bësh kur nuk pranohen bosh është Si kur qafiri me punu sa punu në dunja, të Allahu në akiret s'ka me marë kur gjën. Këtu i jesin punët, edhe neve, mës me pas njetin për Allah, këtu na jesin punët. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, kur të vdes e robi, me ton shkojnë tri gjera me veti. Shkojnë gjemati, puna, dunjaja, shkojnë me ton, deri të vorri. Kthehet vëllahi, dunjaja nalët, edhe gjemati nalët, ma ton vorë kush hi, Puna mirë, si ta ka bënd mirë, thot fjale popullore që shepa që bën, e gjithë. Qa jo me ty është? Do t'i bëhat në vorë, ditën e vorit, ka me ju bënd puna e mirë, vepra e mirë, figurë e bukur, ka me dasht me e pa, edhe ka me thonë, kush jeti ka që bukur? Thot jem puna jote e mirë. Po qka erdhe këtu? Me t'u shëqrua, me t'a hjek mërzin deri ditën e kiametit. Edhe anasjallë, tas edhe puna a keqe që ashtu, vëllia dhe billa, inshallah Allah i në pështon prej punëve të këqia. Pra ndej, po thot a jeti kuranor prej surës Nahl, numër 97, me në amile salihan, kush ban punë të mira, ja Allah, na mundëso me bon veç punë të mira, ja Rabbi. Min dhekerin e unë tha, mashkull apo femën qoftë, pra musliman apo muslimane, kush ban punë të mira, Vahu dhe mu'minun, duke qenë me iman, me besim, se pa besim së pranohet, valedhine keferu amaluhum, keserabim, bikijatin jahsebuhu dhamanuma, hatta i dhajahu, lem një gjithu sheje vë vejgjët Allah indahu, fë vëfahu hisabë, vë Allahu seri ul hisabë. Veç me punët e mira me iman, nëse s'ka iman, duhet me shti me bo iman mas pari, se pa iman së pranohet, kur gjohë, Min dhekerin e unë tha, vahu e mu'minun, kush i banë këtë punë, felenuhi jenë hu hajatën tajjibë, kenem ju mundësua ati, me jetu e njetë shumë të mirë, inshallahu ta'ala, në dunja dhe në akiret, rabbena atina fit dunja, hasanëtën vë fila akiret, hasanëtën vë kina dha bën nartë, Ja e juha lëdhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima, in Allah dhe melaiketahu ju sallun ale nëbi, ja e juha lëdhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barikta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, fil alamina innek hamidun majid, Allahumma ansuri l'islamu wal muslimin, Allahumma izzal islamu wal muslimin, Allahumma ali kalimete il haqqi wa din, ya rabbel alamin, اللهم اهدنا واهد بنا اللهم ردنا الى دينك ردا جميلا اللهم اغفر لنا اللهم كفر عنا سيئاتنا اللهم سلمنا وسلم ديننا ولا تسلب وقت نز ايماننا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم ردنا وشبابنا الى دينك ردا جميلا يا رب العالمين اللهم ثبت قلوبنا على دينك اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين نستغفرك ونتوب اليك واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون أمجاد الأولى فهجور الأوحال وصعاد في السماء فهجور الأوحال وصعاد في السماء فانتبقي في الخير أرقاه